fishme investimet më të rëndësishme që ka filluar për para kohë, ka kohë, është investim për përmirësimin e furnizimit dhe ujtë kishën të qytetit që do të përmirësojt rreth më shumë se 50% garantimin e furnizimit me ujë në gjithë territorin e bashkisë Vlorës. Është një investim vlera i cili është rreth 5.2 miliardë lekë, në të cilin parashikohet një tub i dedikuar, pra një kanalizim i dedikuar për të shkuar nga pika e furnizimit me ujë, pra nga burimi i ujit në depot e qytetit, investim i cili ne parashikojm që të përfundojë përpara sezonit të ardhshëm turistik. Është në bashkëpunim me Bashkinë e Vlorës, me Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë, dhe sigurisht është një nga ato investime të cilat do të përmirësojë furnizimin me ujë të pishëm. Pavarësisht se duhet të themi që furnizimi me ujë të pishëm në qytet ka pasur probleme që unë kujtoj që në kohën e familjes time kur ne duhet shkonim tek Ara në rrugën Vrenes, në kohën e Verit ose te Burgu që ishte përballë bashkisë. Kur lagja Lirim aty ku unë kam jetuar, në skel kur vinim ne për verë, shkonim e mbushim ujin në rrugë. Kishte ujë. Patjetër. Furnizimi me ujë të pishëm ka qenë problematik. Tani ne kemi sa kemi investime në ujë? Ne kemi këtu janë 15 milion euro që janë kanë mbritur vetëm në 5 muaj të fundit lagjen Partizani, që është nga lagjet me problematikat më të mëdha për furnizimin me ujë të pishëm. Kemi përmirësimin e furnizimit për gjatë rrugës transbalkanike që do të shkojnë në drejtim të zonës së Çorleve, e cila është i cili është një projekt që bashkohet bashkë me kanalizimet për të shfutur ato pjesët e përmbytjeve që janë nga ngrenë në rrugën e Çifave apo në rrugën Albano Romina. Dhe njëkohësisht KFV-ja është një projekt përfundimtar që do të zgjidhë japi zgjidhje përfundimtare për jo që kalon. Po, patjetër, janë firmosur të gjitha letrat dhe pritet që të fillojë së shpejti. Ndërkohë që edhe këtë tani, shiko. Edhe këtu duhet ta ribëjmë këtë. Këtë e bëri Saliu dhurat për Vlorën. Që duhet të vepër. Hyrja në një banjo publike këtu. Edhe ajo lart që duket sikur përmjer një Poseidoni atje, shiko si është. Duhet të tregojmë. Duhet bërë një riabilitim me shkëmbin, të hiqen këto pllakat e banjos, edhe të bëhet e gjitha integruar me shkëmbin, plus edhe pjesa këtu finalja me lidhje me ato platformat aty. Me platformat që vazhdon projekti i ri, ndërkohë që si shikoni këtu është hapur një kanal, sepse duhet t'ja u tregoj në 2015-ën, ky tunel që ishte vetëm një investim i bën atë kohë vetëm 1 metër nga deti u përmbyt. Po ju po. Do na udesh se s'kishim zgjedhur sistemin se si do. Ne li urave të bardha të delirit të Saliut. Në vërtetë udesh i futi kolosale në ato ditë të para në përmbytjen e 2015-s, tetorit që bënjam të kujtojnë të gjithë, që të punonim së bashku pa të shkëtuar nga përmbytja tunelit që ishte vetëm 1 metër nga deti.